A se erdhi e Maria Varigarin. Po, po, se pash. E pash. Yes, of course. White. Oh, nice girl. Where are you from? Taxis. Oh, so beautiful. Hey, I have one question. Why you are very strong? Why you are strong? You are natural, natural. You are very natural. Respect for you. Hajde çuna, hajde zynja e Maria, hajde çuna. Sa e mërzit varikarin, si fsha rëp në pjerë, si fsha racën. Vlla, më djej në atje, por t'i gjush rëp qimes, asojt kolumbianës, mama si, gjitha ato gifte, bëtë jo s'më kanë qytë edhe shumë. Shkon e fundit me Arapin, me atë me kolumbianin e vetë, me 2000 pikë bë dënime. Qa rëp qimash janë njerëzit o shoku. Bëni share, bëni share, fusi mamasitën, bëni share, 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 share. Share çuna, share dhe like, share dhe like, se erdhi mamasita. Ajo mamasita, Maria. Po qa bysh me nërë familje. Ku je më qif qa rëp, të të futi fare, ta qif pa fare motrën. Ti shif këtë ka do kalamajt e vegjile kele kele kele. I dhe rëpsh. Po si mama të e pur varikore, qa ka e Maria. Shirop Maria o shoku. A jeni gati? Kosovo ka me ta gjithë 29 Kosovo, të mujtë të shqipë. Ju shirop juve edhe qa kjo në të live-it, këtë veç atyre kosovarëve që janë live, ja u qifsha familjen. Hajec. Se a shihni ju, jeni për të pa jo. Jam pidhrapsh më re, i vogël jam, po jam me ma qi familjen. Jam me strategji, familjen teme e kisha qi me ma gjujt një Ferrari, as ma kori për kësë dhe niq. Jo, re. Qifsha rëp, jo. Qa kosovashin ju qifsha rëp, shifni kalamaj. U qifsha motrat. Kalon koshën e namit si rëp qima ta në ditën të lyp gifte. Pjell. Everything's made out of bricks, so like I që nga si djalët qifsha rëp në bjell. Motër qimi, don fama të, pjell ropshat. Qifsha, ma qanë ka ishta me feste, bur, rëp. Hajde çuna sa është gati e Maria, hajde sa fos Mariën unë. Shire, pëshu ti bëje thirrje. Pa e kërë por t'ju vije sërë, por qa Kosovar kari jeni. Të po, kalamaj kari, shia rëp pjell. Qari Chaplini, na gjuni pare, na nimoni, na gjuni, na nimoni, ka shurrelsin, a e kësh ka e thënë që është bjen na është i, s'kam besu se qi rop të mi, vje Kosovari, ma qi motrën, ma gjun trenin, o sa bukur. A e kërë u qifsha rëp. Nishën ato, qa Kosovar kari jeni njerë. Po një kuallaj varikarista është. Hola, ¿qué tal mama? Bien mama. Oh! Pusi Marien. E njerë t'ju vje zërë. Edhe unë do zemër. Po po në shike mirë. Se shkujta zemër, në me shkujt Maria, shkujta zemër, të kujtu se më të ta shkujt ju të thafshin grasëm hotove. Fusi Marien. A di sa është live. Hola amore, ¿qué tal? Hello, ¿cómo andas? Amore, un no, un chico. Le escribí uno, pero tenemos uno para el sábado. Para el sábado. A, do të shtunë, thot, a kam i gjarë, thot, po të shtunë. Se siguro, Sábado, seguro. siguro, Seguro sábado, sábado. Pero le Sábado, escribí a shtunë, uno, po pero siguro. tengo que esperar que me diga, para ver. Ya va. Oh, yes, of course, yeah. E qifsha rëp femna ti që në Romë. Yo, ¿cómo que yo, bebé? Si shef si rëpqime. Okej, amore. E, amore. E, tu no una amiga bueno? Uno tuo, eh, uno tuo, baila, uno tuo amiga. Un, quiero una amiga, pa dance. Në marrë se kam kondicioner në shtëpi, se ka ja kam dhënë 1800 euro si ja shiva rëp. Si që aty e kishim makinën, ja shpova gomat e Benzit, ja shiva motrën. Ja shpo ja bëj kështu byth. Herës tjetër ja djegi gretun, ja shi rëp, jam ka i deklaruar. Në marrë se ka, si që 1800 euro marrë në shtëpi pa kondicionerin. Hajde, la që ata dhe kam për t'ja shi rëp, karvatin ja kam prish. Ja kam qi motrën, të shi pidhën ta. Karvatin po do t'ja prishi dushin, tavolina, do t'ja shi motrën, t'ja nxjerr për unsh. Ja kam çu me video, thosha ke karvatin e prish, ja futa. Ti qifsha rëp se kapa. Regarda more, una amiga, una amiga. Te busco una amiga, pa baile, dance. Si, tua una amiga, si? Ya va. Buena amiga, bueno, ha? Bonita. Io tua bueno persona, io mucho respeto per tua, tua muno bueno. El- Mamacita viene, no es viene, bueno. viene. Ma Pura, pura. Mamacita no es bueno, tua mucho bueno. Mamacita gelosa per tua, gelosa. Celosa. Si, si, mucho gelosa. Eh, eh, t'ja qi rob pjell. No, mu, no buena mamacita. No. Ah, si. Hola, amore. Hola. Oh, oh, sorry, sorry. Go, go, goodbye. Go, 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 go. I don't like you. Go. Go you. Okay. Shara. Nayeli, Amore, amore, vamos, Viva. vamos. Amore, vamos, vamos, vamos. E qif shara bëgë no. Se të gata rrova, s'mu të padashë. E sa diqa nervash kam që tash. Prit se kam për të shi motra sonë, do festoj nga krau ne, po si do ta tregoj unë. E pas më dha mundësia. Do t'ja festoj unë sonë. Ja sonë janë gjithë natën jashtë, në fest. Amore, Ya viene la amiga, ya viene la amiga. Sí, bueno amigo, grazie, muchas Buena, grazie, buena. mucho, mucho respeto amore, mucho respeto. Oh, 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 oh. Otra más. Hey, oh baby, baby, you no good, you no punishment. You no good. Oh, oh Let baby, you go no all good, you people, know, everybody. you know, you no good. Vai, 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 fire. Let's go, up we go. Hey, wow, kthyer opqimja. Hey, amore, Let's go. up we go. u kthyer opqimja tani si ka i kamera, ata qifsha rëp. Oj rëpqime. Thank you very much. Let's go, guys. E, no look good, no look good. Kamera, kamera, kamera. Kamera, kamera, kamera. No, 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 questo no bueno, no bueno. Go, go. Shifshara me ma futi mu rëpqime. Tani se s'del kamera mirë me ma futi mu. Po ti shita në rëp e rëpqime. Kur a kamera tamam nuk e nxjerr bythën. Ja, tani ti tha mund ta nxjerrë. Okay, go, go now, go now, go back. Let's go, all people. Go back, go back. Go back now, go back. Tani nxjerrë bythën. Go back. No, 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 go back, back, back. Pega, pega, let's go, guys. Shara. Ilja shif shara, po me jam kopile, oj rëpqime. Oj pjell motrë, unë jam pukjan. O qif shara të një kukë, se unë jam 99 me ma foti mu, o qif shara. Se se ktheve bythën tani, qif shara, apo dukesh në kamerë tani. Shpar nuk u dukesh në kamerë, e ktheshëm me ne, jam na provoku gjash, i po kthej bythën. Ha, rëpqime. Ha, jam pjell La pukjan, amiga, la një amiga, kukë, se viene. Go, go. Shara pjell. Ya va. Baby. Manda, manda. Jam policë së dorë. Tha, ti ku të kam po aty, ja bona me shej telefonin. Está desactivada, vale. Puna që bashk, e, regardu una amiga. Polici të mrena në modë, këtë kam pa, tha njoni. 2 metra që nga. Amore, e questa bueno? Ella. Muy bueno? Bueno. Ok, vamos. Apro tua, eh, questa dance, tua, eh, questa baila, tua baila, apro tua, tutto, ok? Ok. Vamos. Vamos. Hajde çuna, gjithë bash, gjithë bash, gjithë bash. Gjithë bash, qa mamasita se po ja qi rëp të asaj mashtru se karit, se po ja qi familjen. Rëp qimja, 2000 pikë të bo dëni me, me Está bonito, Kolumbian. miren. Está bonito, miren. Toque, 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 Pantalla, toque. todos tocando pantalla. Bebé tocando pantallita, bebé. Todos tocando pantalla. Hajde çuna, gjithë bash, like edhe share. Tico, trae esos todos aquí, bebé. Yo vi que lo oye, que saludó. Oh, Todos qa acá, todos acá, todos acá, Mario, todos acá, chicos, vamos. O çuna, gjithë bash, gjithë bash, gjithë bash. Vamos, toque, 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 pantallita. Ta, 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 ta. Ja, qifsha rëp, ja, ja. Bebé, ¿estás estás disponible o para pasarme la cuenta o no? E, a- amore, questa bueno, bueno dance. Ey, dance, Tua mamacita. E, Ricardo, Ricardo, Ricardo fisico. Que me dé una vuelta. De, Sí, da una sí. vuelta, ¿Dónde da eres una tú? vuelta. ¿Dónde eres? Venezuela. Oh, me gusta Venezuela. Bueno. Muy bueno. Miri, mira. Oh, go, go, go. No, no Ricardo bueno, no Ricardo bueno. No, no, vamos. Aquí, aquí. Aquí. De lejos. No Ricardo bueno, no cámara bueno. Ah, ok, ok. ¿Qué espera? ¿Qué digo que espere? Acá, La mía, la mía acá. que tú me dijiste. A e gara qifsha rëp letër, e gara kasë unë ju shaj prap e prap gjunës, unë ju shi motrat, jam baba unë. O rëp qim. Unë ju shi motrat edhe prap të gjunës, unë ju shi rëp, rëp qim kosovar. O rëp qim Kosovë, unë shi kosovare më ta shim sy, o kar. Gracias, bebé. Unë tjerë me vike kosovaret, t'ja u shi. O rrini orët, kara. Jam baba në kar, jam si maluka, o pidha motrash. O rëp qim, a lindëm puk banues durës, një në kuks, o kar. Mos më shini që shtu mua, o pal kar, jam keni pa, o kara. I kam shpallat sa për nam, mrujnë shpallat mu, s'mrujnë shoqnia. A di si jam gjeloz, e di. Po qa me i ba ti rëp qimi, se pja shi rëp. Fútbol, fútbol, taca, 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 taca. ¿Qué significa po? ¿Qué E, significa? Gjuni në i gjosë soj poshtë, o çuna. Gjuni në i gjosë soj poshtë, ja t'ja gjim një 2-3 mijë pikë, e aty do të bëj dënimin. Ose ju shiva motrat, ju shajta gjithë, ju shiva rëp. Ja u shiva familjen së të pas nerva sonde. Ju kam qi rëp me gjithë loj e me gjithë pidhën e motrës juj. A morët vesh? Mos hyni si u shiva rëp, po hyna me shajt ju shi rëp nuk di mu nal. Pa ne, ose merrni vesh me të mira, ose ju shiva rëp me të këqija. Se s'kam nerva, se qenë sot dip depresioni, kam qymë ram, nxjerr vetëm djersë ftofta, nuk jam mirë. O bashkim, ta rujt zoti familjen, jo kënej vlla. Po po të mundësi gjyhesh që saj poshtë, që saj vajzës poshtë, kësaj me flok zeza. Të dy me flok zeza janë do. O çuna, gjitha ne, rëpte motë dhe polici mjof, janë katër policë do. Vdekt familja, edhe polici ma boni kujt kam po, më thej, thash në TikTok, u ma boni. Ashtu të mrena. E, çuna, gjitha ne nga krau tjetër. A dëni ma po me kërcy që ta, o kara? A dëni ma po apo jo, mos na hani kajnë, se u kam qi mund gifte se na keni qa karin. Që kujtë e qytë, më thonë 2-3 mi pikë se ta fusin balle. Na keni hangër karin e burr. Si ku qa po gjuni, shka në në plasi karin me gjithë gifte, na hani karin shumë. Se rri me 5.000 vetë live s'ma kari ish. Palla karash. O, ti se ko po tham gjuni mu, ju edhe... Unë audiencën, unë gifte të këta vari karin, skllavat e mia. Unë po tham gjuni këtynve. Se na keni ba vari karin, na keni ba. Ajo vlla ta shikot. Se ja shini motrën pjell. Se njerëz janë edhe të tash, ja gjuni 2-3 mijë pikë, ja 200 pikë ja gjuni, bravo. 40 pikë njëri, i gjuni edhe një 3-4 vetë tjerë. Hajde se më minutë, s'do fus do fus me bë dënim. Bravo me me, kush e quti që të tjerë? Kush e quti Galaxy? Gjunja, çuna, gjunja bëj një 2000 pikë, 3000 pikë. Bëni një 2-3 mijë pikë, o çuna, gjithë bashkë. Qia rap të vlla do të mi nga Spanja vlla, mu mjofin edhe policë, u shia rap ke frikë me boj gjë rap. Vari kajnë ashtu, sa dale video ime virale, o filani thojnë. Dinja ne, o çuna, dinja ne. Gjunja që saj gosës, që saj poshtë, me karriket kuqe. Saj me karriket kuqe, gjunja në 1000 pikë. Gjunja edhe 1000 pikë, ja bëjmë 4000, vari karin. Se me herë tresh i kini gjujt. Çuna, gjithë në krau tjetër, gjitha ne nga krau tjetër. Na kanë qa kari, si ja sot shoku. Është Barcelona full me shtet. Kanë ardhur nga këta venet policia këtu sa është full. Është festë e madhe të rëpqimat sot e nesër na kanë qa kari. Çuna gjitha ne nga kra, po kum ha kari më qifsha rëp. Unë i shaj prep o usë, o qifsha rëp, unë i shaj prep e prep në gjujnë mu. Jam babon se të din ka shaj, unë shaj rëpqimat. Unë shaj rëpqimat. A more vesht, pjedh rëp qifsha familjen, se na more menjen. Gjuni në i gjasë, ike! E, e, tua, tua nuevo, nueva kont, nuevo kont, nueva adres, Venezuela, tua nueva adres. Venezuela, ella. Ti, Mhm. ok, Venezuela. donde, donde, donde la adresa, new, new, nuevo, nuevo. Ya se O, si na eksitove karmi që të bë. Código, chico travieso, código. Për sa ta fusim një herë. Sa t'ja fusim një herë ta bëjtë një. Amore, tua, konto, konto, new, nueva, nueva adresa. Que sube la cuenta, María. Si, bravo. Ah, ok. Sí. Baila bonito, Jenny. Ka na pidhi mirë që t'jesh po. Kjo Venezuelis, jo. Na u po që loze e ime tani. María, ponme la música. Ay, viste, porque ¿Qué canción pongo? 5, 6. 6, 26, 26, 26, 19. Nah, bueno, es que lo mandaste más chico otra vez, ahora tengo que esperar otro día. Nah, guarda. Alcanzó el número más de intento. Amore, da qave karin. Eso es rápido, bebé. No, Mari, tengo que esperar después. No me dejó. Po na dhim koka rëp. No me dejó. Si sot. Nah, guarda. que- Lo mandaste más y puse ese código y no lo Se ke agarré. la, la amiga tua? Ella, sí, ella. Ok, amore, tua, apro mua via. E, la ela, e, hablo tua, e, baila sexy, sexy, ok? Ella. Sì, explicato, explicato, per favore. Ajá, que baile bonito, Ceci. Si, mucho bueno, amore. eh. Bonito, bonito, tua, bonito. Tua via apro, mu, ekrano, ekrano uno mio, una amica tua. Mio finito, via tua mia, ok? No será mátale, chicos, otra vez, no se puede ahorita. Voy a mandarte, la- mandate el código malo. María, bajo esta cuenta. A kuptoj. Como tú quieras. Igual vas a hacer un dance. Amore, uno, uno, mio e la chica. Apro finito tua, mio, la chica, ok? O qif sharëp me që spanisht. ¡Me voy! Voy a Me sacar voy. esta cuenta. Si, si, bravo. Sí, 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 dale, Ah, dale. Voy a Bravo, sacar ya. esta cuenta. ¿Oíste, María? Bravo, grazie, grazie. E tua numero, no, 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 uno conto, uno conto. Tua, questa, tua baila sexy, apro, ok? Grazie. Po hiqem mi këtë adres pjedhropshe. I'm from Bangladesh, respect brother. Bëni share. Bëni share si u qiva rëp. Qarë një këtë pidha rëpsha. Lere mu me 50.000 vetë, si u qiva motrat. Dani io pidha rëpsha, chill. No, no, uno momento, amore, amore. Io, io hablo tua, eh, vamos tua, vamos. Io hablo go, go, ok? Ey, bueno, amore, eh, bueno, sexy, eh? La bikini, Dance. tanga brazilianka. Për që u qi motrën që tashmë, se komentoni pa lidhje jo. As share, as i gjë s'bani, u qi motrën pjell. Tu tash. Bani share, jepni çuna gjithë share. Qa e këtë timi share, si pjella e ropsha kena ngelë, që shto. Ha, se na qatë ka një karë, bani share. Vari karë. Janë të pa policët o karë, janë, janë katër policë në në motër. Se s'mu jo kthej kamerën. Si janë. Hale çuna, hale gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Jepni share, share. Hec, po su bot 6000 share, nuk bëj, nuk e bëj atë dënimin. Po su bot 6000 share, eci, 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 eci. Qa e na keni lanë si farika, si fakir na keni lanë, qia rëp bjell, qia motrën, farikarin. Hale se u qumë të dole, që u të bëjnë një kontrol si tash. Heci quna, heci, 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 vetëm share, vetëm share. Mucho respeto. Ma boni me shenjë, me dorë, që unë të mirë, por, po jo se spanjoll të mirë janë të butë. A jeni gati? Hesi edhe një mijë share! Po një share, a jeni gati? Edhe një mijë, edhe një mijë, edhe një mijë. Hesi edhe 300, e 700, ju hapa komenta një legena. Hare pra po çunat mirë, qifsha rob, ju kërkoj falje, më falni pra. Falje qoftë ju kam mërzit. Ju kërkoj falje gjithë shqiptarëve, ju kërkoj falje. Falje qoftë ju kam mërzit, ju rrit sot e familjen, falni. Falni, kam bërë gabimet e mia. Ju kërkova falje, pa 10 sekonda. 3 sekonda ju kërkova falje. Policë të orë për më gjitë, mos ja shini rob. Tu për ti ti shi motra, jo shi motra dhe policëve. E po me më fut në dorë, shto shqerë pjellë më bojnë. Hajde çuna, like edhe share, apo s'qenë nga sot më dhejë. Loko, loko, loko. Se loko. Se loko, loko. Sí. No será normal. Me ha dado un golpe en la cabeza y ni siquiera se lo vio. Ju vu nga mrapa poli... Erdhën policët të shtëpisë këtu si ishte hajdut o kar. A është i shmeni thash, sa, a i shmenem dhe po. A jeni gati çuna, e rrit zoti, kërkoj falje. Ju kërkoj falje, a jeni gati. Amore. Amore, vamos amore, tua bueno, ok, apro ancora, ok? Tua finito questa, apro mucho dinero, tua... Vamos amore, Venezuela. Mu muzika, muzika. A jeni gati çuna, futem të ishe, po çka ka sot nëse s'ka ka live, pas ka probleme. Ja qiva motrën live, ja qiva rë, po për të mos i zhveshi që tash, shka me zërë. A jeni gati çuna, vetëm share, vetëm share, share, share. O, neshja. Qa neshja është, rë? Ua, ju qifsha motrën, desha botërore, ju qifsha rëp gjithë futbollistave. Ju qifsha motrën, Cristiano Ronaldo, du të qi motrën, Messi. Kush është tjetër? Neymari, Leomari, ju kam qi motrën, gjithë futbollistat botës, gjithë me gjithë shqiptarëve, ju qif, ju qifsha motrat. Pjedharu. A pa ne pasit nam pa audiencë, ju qifsha motrat. A në çuna shkoni 20.000 vetë, unë në momento. Shkoni 20.000, më duket u zhvesh, o kar, u zhvesh. U zhvesh me nërë familje. O tërbun. Rëp sa polic mirë, ma bon me dorë, sa këtë kam po më tha njoni. Vdek familja. Ju qiva motrët me protesta. A jeni gati. Hajde, okej, vamos amore. Vamos amore. E, ti qim në gjasi që na po e bonin dënimin tonë. Vjen që na më ja qif sharë, pavarësisht se janë sa mi ushqirë, vjen që na për këto femnat. Mi ja shkërdhyrë, mu në përgjithësi vjen që na për këtë gjini. Po për këto femnat më dhimsën e Rusi, o kjo këna zhvesh, o karë. Me nërë familje që nga zhvesh. Wow, rëpte mu. Wow, qa pili. Wow, muy bueno, muy bueno, more. O, qa pili, rëpte mu. Nuk e pale shqiptarëve. O, qa pili me nërë familje. Bëni share çuna. Oh, muy bueno, muy bueno. U ta hong shapil. Amore, vamos e otra canto, otra canto. O, qa pili, o ka, të ta zhvesh sot në shtanë. Me nërë familje. Do t'i zhvesh sot, do zhvesh dy pila sot. Qi motrën ndeshës, unë kum hakaj për ndeshje, hapi luft. Muy bueno, muy bueno, grazie. Grazie amore. Faleminderit gjithë shqiptarëve. Ju kërkoj falje si për një moment thash vari kajnë, sa të mes ma fama. Për një moment thash mos gjera pa pidha, rëp të motra. Ju kërkoj falje gjithë shqiptarëve rëp të motra. Falje rëp. E ti rëp të të po gabime shumë. E ti shumë gabime kam po. Ju kërkoj falje gjithë shqiptarëve. Ma bëni si të rradha, lot, nuk ju shoj ma rëp të motra. Nuk ju shoj ma. Amore, bravo. Po, e, amore. E, E, baba se maç, e, gjuni në i gjonë, rëp të motra. Si jap kam rënë hatash, se me mërë këtë tjetë i ngel hatri kësaj tjetrës. I ngel hatri kësaj tani. A do një ta zhveshim çuna? A do një ta zhveshi? Si ta, ka, ka tani me zhvesh, cilën? Sí. Voy. Aha, me zemër, se më të bo loj, shif sha nana. Sha pili, sha pili, dhe ti se të shku mu mu ushqime ta. Ha, më është që këtë palidhje, unë të bo loj. A di zhveshim të dyjat? Qué bonito, me encanta. Sa kishte pythën o kar. O çuna, shkoni gjithë kur më rëjën ndeshjes, ja qiva motrën ndeshjes. Ja qiva rë futboll, kush e ka pa futbollin? Ja qiva familjen. Të dyja, do. O këtë poshë, di ju që të një ma zhvesa, pilli mirë që janë kopila zheni, jo. O Merseta e ja, ka të pali, do të paloj. O çuna, gjithë bashk, gjithë bashk. Gjithë bashk, o të qif sharap doli tabel. Me që doli këtë tabel, se do t'ja qi motën tabelës. Kam qi rëp të tabel. Do të qi njerin e familjes. Çuna, gjithë bashk, vetëm like edhe share, like edhe share. E, gjunjen ja 2000 pikë që saj ta heqim, pash kokë familjes. T'ja gjujmë një 5000 pikë ta heqim që ta sipër. Këtë Mariën zhveshim këtë poshtë. Ja qiva motrën, dola këtë nga live. Ja qiva rëp, ja e mërzit që tash. Ja nona motrën mërzita, e ka gjela për gjela t'ju lyp, ja keni qa karin rëp. Rëp na keni qa karin. Kur më rë që janë deshës, ja qiva rëp. E ka qifsha me gjithë fishek zjarre, rëp qim. E kësi ja qiva, ju qifsha rëp më pjellë qeni që keni giftë, ju qifsha motrat, ju qifsha rëp me gjithë zemër. Përse ju qifsha rëp gjithë? Fu rëp qima, u qifsha motrën. Na keni qa karni, keni më rëp qima. E keni më ju qifsha rëp, se po na gabim se kërkova fali, ju qifsha rëp. Motër qima, e ka rëp qima. Na keni qa karni me ato gifte, ju qifsha rëp. Na ndjersitët na bot uj. Motër qima, thu se kam të lyp giftet për vete. I njërë rëp qima, u qifsha familjet. Ju qifsha motrat, u shkërdhefsha rëp. Unë tham si njeri, gjuni në gjanë që saj që të bëjë dënim ke poshtë, gjuni që saj Marijës. Njerëz rëp qima, i një marë pjeva motrash. U qi, ti se ti qiva rëp, mos ma nxjerr sot pjesë se ta qiva. E se të ta mbyll fare, do t'ja qi motrën, do dalë që tash, ik se ja kam qirë, për ndjersita. E ka vlla, E gara se na u rrojt kari er bor, na u rrojt kari me këta rëpqima, t'ju lyp gifte pidh ropsha shqiptar rëpqima, bani keshe së kës keni gifte, i njëre rëpqima, motër qima. Unë tham gjuni në i gja, vari kari një rrini si pjell, pa tani mja u shi motër, ta gjuni mja. Hajde si u shi varëp se në Barcelonë jem, hajde si kam ju shi motra, qeni giftera, ja u shi rëp. Ja u shkërdhej rob në pjellë. Unë t'ju thon taman si njerëz. Jam bani mo gjash na ka gja pjellë e robsha, ja ha ha si. Kush jeni ju, më po një u shi rob me gjithë lek që keni. Ja u shi rob juve dhe gifteve. Ja u shi mo dhe sonte dal, ja shi rob tre shtëpi, katër shtëpi i bëj sonte me vjedhje. Këtë që të rrëmuj që ashtu në Spanjë, kush e di sa është festa këtyve spanjollëve në Barcelonë. Për ta se më hakaj për ju, për se u qiva motra, u qifsha rob në pjellë. Unë t'ju thon si njerëz, gjuni në i gjatë, bëjtë dënim, Tuj qifsha rob motër qima se ma lodhët karin ma lodhët u shkërdhefsha rob si tash kam për t'i hek të dyjat u qifsha motra njerëz rob qima u shkërdhefsha rob unë të thon taman ere pidha robsha u qifsha rob se u bona ujë ndjes u bona u shkërdhefsha motra rob qima apo s'kam djersë sikleti u qifsha rob djersë sikleti kam u qifsha motrat u qifsha rob t'ju lyp juve rob qima ju shkërdhefsha motrat e rob të farafisin të të pa pidha këto më bani mu si të nëshëm ju gjasma se ja si por dhe ram rob qima të i qyt mamasitave ba qenë ata pidhë robsha albasita e bella blerina e pidhi motrave t'juja o rob qima shqiptar unë ju qi motrat e o kar Ma gangsterin që është që gju gitë ja qi motrën pidh, ja qi të në rëp të motrat. Se rëp qima jeni se gjuni për pidha, për bushtra Shqipërie, se s'u nxjerrin as bë dhe cica. Motër shkërdhyma. Na qatë karin pidha ropsha, t'ju lut bydhen juve, ju ka rrit cvetja, ju ka rrit qevi juve, ju qif sharap, ju shka, ju rrit menja, u qi motrat, ju shkërdhej rëp, ju shbiroj motrat në karë, o rëp qima. U shkërdhefsha fisi, nëse po ti shqip do ty me gjithë ata flok. E fort me qenë shqiptar që kem vdekt familja që i kisha bon. O me ner familja kisha digjeneru që ata ja kisha kap për flok, që ja kisha qi, pse të folën e llap. Rëp qima njerëz. Unë të fol taman, gjuni në i gjo që saj si për ta heqi me Terezi, të bëhet dënimin ke, je rëp qima gjasi, na lë të bëhen për deshë. Unë ju qi rëp do kara, unë ju qi familjet, jo u qi shqiptarët, kosovarët e që keni, se jam t'jo kërku taman si njeri. Mos më bani mua rëp qima. Kujtoni se më hakaj, unë ju qi motë do kar. Unë që tash e marr live-in, shkoj që të te, te shoku, është pret me kosovar, me shqiptar Shqipënisë, të talli karën, që ty me live, hare, për që pas ke ardhe, kar. I thonë, pas ka ardhe për pushime, je po që të thonë, ti qi rëp bit, ta qi motrën, i rri me thik hap, ja fus aty në syt bodyguardët dhe bodyguardët m'jofin. E s'kan pyll mu afro. Rëp qima. Se u qiva motë se na keni qa kaj, na keni qa. Unë t'ju thamë si njeri, zyne i gja që saj 2-3 mi pikë ta heqim, jo si pjedha motra. Rëp qima. Fu ju qifsha motrat, vamos amore, vamos. U qifsha rëp njerëz motra qima. Gjuni ke shqiptarët ju pjedha motrash. Ju hajnë lek shqiptarët, as ju tregojnë as pjedha as bë. U qifsha rëp giftera rëp qima. Ju qifsha motrat, ju qifsha familjet. U shkërdhefsha rëp, rëp qima, u qifsha rëp me gjithë gifte. U shkërdhefsha rëp, dileni kalamajt pa bukur rëp qima. Na boni si giftera, po unë ja u qi motrat juve edhe gifteve. Ja u qi këtë që keni për zemër. Ju që gjuni u qi, ju që gjuni u rritë zoti familje që është, që është ju shaj, që është u gatru. Që është u gatru varigari. U gatrova ka. Se de... Ju rritë zoti familje ju që gjuni. Si jesh u gatrua ka. Që është u shajt njerëzit pa dashje. Mata qima, unë të u falë taman si njeri. Gjuni në gjo, vari kajnë, ta e kishit të shnoshtën, të majshit voglën, të bëjë dënim që këtë zhvishet. Ja. Na e lutë karin, ti po gjymna, po unë ja u shi motrën në pidhë, o pidha rëpsha, unë ja gjuj vetë rëp qim. I kam ja 6.000 euro të mija, o pidha motra, që ti në Shqipëri, edhe ja gjuj me lekë të mija, ja shi me estërnjën. E juve se u lusë bythën, ja u shi motrat juve edhe gifteve. U qifsha rëp në pjell. Na keni qa kaj. Mos me lus bythën njerëzit mi që kanë lekë më të thy koka, s'ma kaj për ta ish, se ka lekë, pa më ju lus bythën juve rëp qima. Ju u qifsha motë, se na keni qa kari, pjedha ropsha. Mo të shkërdhime, na ndjesit na botu ju qifsha motrën pjell. U shkërdhefsha rëp. Pjedha rëp. Ha, kar. Sërë do pasi, ta qiva motrën. Rëp qimi do. Që e ka si pjedha rëp, si shpju tensioni i gjatë. Shkërdhefsha rëp. E ka por se na mërzitën me nërë familje. Na mërzitën e na rrytën kajnë, o çuna, faleminderit ju që qytët, kush e qyti me privat që asaj. Respekte. Hajde t'ja bëjmë ja 2-3 mi pikë ta hekim si të shnoshtë, por do me majë që të voglën. Rëp qima, ju shif grek i modat, ju shi rëp, ja u shi familjet. Unë ja u shkërdhej rëp në birë pjedhit. Rëp qima, u shif shamotrat. Të pa gjana këtu se si ka po në një në herë, s'ka për t'i bo kush. Po vje puna të losë të strus, kam dy ditë o kar. Qysh ditë të stresu vetëm, të më dalë ndjesë ftofta. Ka dalë ndjesë ftofta, vlla, nuk e di që kam. U qifsha rëp pjell. Të stresu vetën, qira njerëz që ju jetën të relax në qetësi, unë streso vetën me ju në TikTok. E gare, pidha ropsha. U qiva të soft në pjell. Që kur të vije kjo rëpqimi ta mjullë lokalet, ja shimot me gjithë lokal di. T'ja shkërdhej rëp. Are të qifsha rëp, këpësi kështë ja tabel. Si ja qiva motëm tabeles. Ja qiva të në rëp. Se ta shi ka të dy minuta. Qa thujnë falë, po se na u rrujt kari e burr. Mos me dalë rëpi për hajt, për respekt. T'ja gjy një mi pikë, vari kaj si që na femën ashtë. Për respekt, o rëp qima, sa është femën. U qifsha rëp. A keni motra, a keni kushurina, a keni nana, u qifsha motrat. Sa për lega ta bo, sa ta bo për qef, o kar, se s'delaja me qit pidhin, ju të regu pidhin juve, sa ta shën tu tjetë. Për lega ta bo, mos e pas pak për respekt sa femën. Hajde ma preja gjyqi që na vari karën, se për lega ta bo. Rëp qima, ja. Po pse gjuni pra ke bedha plerina, o ju qifsha rëp. Të këto shurrët e Shqipërisë. Për qa gjuni? Për qa gjuni? Për ma ka për gjuni, për me ka pjell. U qifsha rëp pjell. U qifsha motrat. Pak të në këtë u degeneruat, u në pjellin byllën. Që ti gja, qa të të ke gjujt 10.000 euro, 20.000 euro në TikTok, 100.000 euro tjetri. Se gjujt e 1.000 pike, që ti gja ty, e u qifsha rëp, rëp qima. Se pas të stresut ju qifsha motrat. U shka, i se ta qiva motrat, ty ta qiva mbesën. Deli jashtë i ku ike. Deli jashtë. Ta qi motrën ty dhe Bella Blerinës, do t'i pjedh rëpsh. Unë ja qi motrën Bella Blerinës, e kush i rre mena në njoni ta kupton që e qi Bella Blerinën për në gjë. Unë ja qi këtë rëp të motrat. Ja prishi kajtë e ratin, ja shkardhej rëp më të fortit. Sa do le këtë, ja qi këtë rëp të motrat. Bella Blerinës e këtë dhe kurva që rrina për TikTok që lypin gifte. Mos i maj me emra këtë, se s'më hakarin mu. Era se na qave kajnë, 5 minut, 5 minut. La fiesta, la fiesta. Si, la fiesta, mucho fiesta. 5 minut, 5 minut. Era se na ke qa kajnë, na ke pasi me qenë burg. Do mbyllë dera, na ke rrujt karin. Me qi 5 minut, rrët karin. Pall karin. Qifsha rëp, pjesë, ka pas rrujt karin burg. Mos gjy gjo, së kol, së kol. Ose gol mos gjyj o vlla, ti më ke gjyt për herë edhe këtu në gocat e ke gjyt për hatër tem. A e kupton 500 pikë, 1000 pikë. Mu më ke gjyt ka 10000, ka 20000, mos gjyj vlla, t'rujt zoti familje. Pa jo se kam me këto rëpqima të po. Se i kanë mundësit me gjyt 200 pikë, 1000 pikë. Bajnë kesh e kat, bajnë kash. Gjas me na lut karin ti, po na lut karin faje, pa ja i gjyjmë tani, nëse na lut e karin. Unë jo, shi motë, do kar. O, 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 pi dhe rëpë, që bëjë ka pos bë me suadë, me lekë të mija, si fiton shumë TikTok, tak, ja jap shë lekë suadë, mos bëni si i marr unë, ja shirë, që të dy lekë që janë TikTokut, i marr mos më hakari, se jam su unë, me barkun bosh, pa lekë në xhep, s'më hakari mu, unë kam thënë, si me lekë, si pa lekë, i njëjtë jam, s'më rrot kaj, s'më ba përshtypje, si me pas 100.000 euro tash, si me qenë nesër me 100 euro, po i njëjtë jam, si sot e si nesër. Repqima. Më hakari mu për giftë, jo, shit giftët e motrët, o kar. Kam lënë 250.000 euro si mi keni gjujt ju. I kam lënë TikTok, s'më hakari mu, se kam pas objektiv në herë me hop syt për TikToku. Amore, Usuri, uno macho, uno macho la chica tua apra, ok? Yeah. Ti, grazie. E që në arë burë vari ka, i ftoj 20-30 euro dhe kjo arë Tú vas a Ok, cumplir si, la, la chica. la chica. Sí. Sí, pollito asado, lo que te gusta hacer, pollito así. Ok? E, hablo la chica con e tua, e tua, la hablo, apro, bueno, eh, dinero, la chica tua. Hablo, hablo, explicato, explicato. Dile, si quieres dinero, cumple un ratico. Ah, o aquí. Bravo, bravo, amore. Ma qare, Greg, ik si ja kam qi rëp. E kërë ma mirë, Greg, ja kam qi motrë, na rrujt kari, na rrujt. Na stresu jetar, bur. Qia rëp, pjedha, bur. Hën këtu bagallata sene, pa rëp qimi jeti, pa i keq jeti. Hën del klevja, as jo shiu më mbyll hiq, i ka hyn muzika, as jo ha kari fare për ju. Ka zaku, ju ka rrujt sa ju ka rrujt, as se rru kari hiq për ju. E ka plej i shtëpi që aty, rada është me të vetën vari karin. Tjetri e tjetri, Dionisi e Dionisi kanë bërë lek, as ju ha kari ma fare, as ju bëjnë gallata, hynë që aty tallin Sí, bebé, karin, que hacerlo hoy, dy minuta no, ikin bebé, ose alcanzo, kqyrin me hay byll. que hacerlo I hoy. vetmi unë Lo kam digo 4 vjet por, punë, por Mata, kam lënë ¿sabes? lesh të byllës. 4 vjet kam lënë lesh të byllës që to. Këtë gjithë që i kam fitu, jep Suadës, jep Rëpqimës, jep Australianës, jep Anglezës, ju bë dëni me juve. Në fund fare, Jare ti, unë ju shi më të do kara, unë ju shaj drejt për drejt, ju shi rëp në pjell. Kush e ka një menim më të keqin për mu? Unë ja u shi familjet. Unë jam mes Barcelonës tek pull, 65.000 vetë mram live, tek në pull më keni, o pidha motre. O ju qif shara, për një orë të nazaj, si shkoj, tek pull, si pill none me shta me vete. As ma kare, po pa që ta ja shi motrën, burrin 2 metra në kam e hedhim tokë ja shi rëp. A vëlla, në përthik ja shi rëp. Në pistolet s'kam gjyt në herë, më shko puna si ja shi motrën në pistolet. Pidha ropsha. Na keni qa kaj, na keni qare, motrë qima. Rëp shkërdhima. Që jam të nimuar kaq, jam të rëpqimet e TikTok du na, se kanë frikë me bën e i punë e i sen, o i qi motrën, o kar. Kam shumë lloj aftësish, o motrë qima, unë dal vidhi. Garbis, gjujmë thik i qi motrën pjell. Bëj gjona të se si o merr menja juve, o kara, mos dal me live hap të tregoj me fakte, o pidha ropsha. Ara ti rrotkari. E gara shokë, e gara. E ga vllasë me ner familje, qaf shfaq asaj bukur që ha me ty unë. Po s'ke faj ti o plako, kam faj unë, jam unë varikaristi. këtë mes. Kam faj unë. Amore, ba, amore, uno macho la chica. Hago el, el, ok. Pa e gara bur, e gara e qifsha motrën pjell. 4 vjet në TikTok, o shokë, mos mi pas, mos mi pas 50.000 euro mikra, njëri që ka thy gjithmonë rekord audience, 4 vjet on top, gjithmonë. On top, o vlla, me të njoft qia rop, merre nojzin vdek familja në rrugë. Po na nojzin më shumë se unë një qi motrën për kokë familjes, unë veshi postan mes rrugës. Njëri që e njohin njerëzit huj, o bisha. Habitën njerëzit kur rrinë me mu, thot sa të njohin o vlla. Spanjollër, o lloj racash. Lloj racash nga Gjermania, nga Franca, nga lloj nga Maroku, nga Turqia, Afganistan, Pakistanez, lloj race. Kur vje puna s'kam 50.000 euro mikra, pse? T'ju i dhanë lek njerëzën, varikajnë, po dënime, kënaj shqiptar. Fito lek që mi gjuni ju, ato lek jepun, varikajnë, të kënaqin shqiptar. Kur vje puna, t'ju lut kajnë, mi gjujt 2-3 mijë pikë tynve. Pa e zërë mos na ani kajnë, re, pidha ropsha, ropqima, se po e vjen i nati si gjuni albasitave. Bella Blerina, ju nxjerrin vetëm florit që ashtu, edhe bëjnë qia ropt, o vlla, sikur ka qielli me dorë, sikur ka kap qielli me dorë që ashtu rrin. Qia motrën pje, ta që po të ishin roni, ja me vlla. A keni respekt për gjinin infermeror, o ju qifsha rëp. A kini nona, e motra, kushurina? Pa respekt e thuj gjynah, ta bo për gifte, pja gjuj 1000 pikë, kam gjujt 10.000 10.000 euro, pja gjuj edhe 1000 euro. Vari kaj, pja gjuj kështu 100 euro, ose vari kaj, ose 10 euro. Pidha ropsha, kopraca, a more? Ta kam qi motrën, ty ty qi shiva rëp. Heso ti, heso ti pero, se ta kam qi motrën. Ti ku ike ti, ta kam qi motrën. E që u mërzite ti ku ike, qifsha ta rëp, ta qifsha fisin. Ku ike, e qifsha rëp. Shkardhefsh. A more, uno macho, tua, ka do në numër telefonit tua, si mi amor numër telefonit saj, më vlla? Si mi adhon numër telefonit? Unë moment, unë moment. Kush ma me menaxho faqen? A jeti se më menaxho faqen këtu, tim privat. Whatsappi. A jeti se më menaxho faqen, ja shej pak numrin. Të... Ja preps. Do të më ja shpjegu kësaj të por qia rëp të por. Se qa me bo? Delare të qifsha rëp. Delare të qifsha motrën. Ja është pjedh rëpsh. O kara, unë ju qi motrën dhe o kara, me nërë familja, akoma se keni kuptu. Unë jam që i rrët kaj, nuk ka gjarë unë, jo karë. Vdekt familja, unë shkoj e mylli, e bëj pensi i dhjeshe tjetër. Që është palkari jam. Nuk ka gjarë unë, Aroni në është atër dhe 3-4 muj, ka bo 6 muj, e 3-4 muj del jashtë. Unë ja u qi motrat. Ju s'mjifni mu, vdek familja, unë e bëj, unë o plak hy për terrorizëm burr. Se e bëj mes sheshit, mes ku janë këtë turistat, e fusën për terrorizëm. A kupton ngjarjen teme, që është karja më. Unë vdek familja ju gjy mes sagat e familjes, ku ka shtete, ka turista full, e fusin ngjarjen e për terrorizëm. Ja u qi motot ju shbërojmë thikë, unë që është karja jam. Unë si me thonë, jo jam qendër që tu, jo këtu ka polic, jo këtu bëhet ngjarje e rëndë. Unë ju bim vdek familja, unë ju qi motrat. Kush të jetë shqiptari më i pidhi nos, të hysh në live, thoje filan ditë jam Barcelonën, hajde takona sa pjellone. Po si kam dalë në vdek familja e mbylli TikTokun, edhe kur s'hy më në TikTok, për kokë familjes. Jo dali bëj edhe video them jam rëpqi më vlla, s'kam, s'kam lidhje fare, a kupton, me gangster, jam tip bësqimi. Kam pas vetëm llafe. Na rrëtet kajnë e burr, na rrëtet kajnë e burr. Na qatë kajnë që u lut kajnë në juve, gjuni ju gift e kësaj, a kupton bëhet dënim, jo si Na lut karin mirë, po deshe na po i qyim se jena por dhe rëndë, na kupton se po na lut karin fare, jo se u shi rob me gjithë gifte, ja u shi familjet, kush do me gjujt gjuni, kush do mos bëni mu si por dhe rëndë, se unë ja u shi motra, qoftë se ju jeni por dhe rëndë, unë ja u shi këtë rob të motrat, ja u zhbiroj motrat në garë, rob qima, na keni rrujt karin, na keni rrujt. Pjedha ropsha. 10 40. A? Na e qifsha djesin e karit, na qave karit. Pjedha motrash. Që? O çuna, hale atje ati gjymë në gjë se sot bëjnë e dënim mos ika ju shiva rëp me gjithë audiencë e me gjithë live ju kam qi motra gjithë, ju kam qi rëp. Dashit me gjuj gjuni, s'dashit, ik si ju kam qi rëp, do ta mbylli live-in këtë, ja u qi motra this jokes, Qa kom fis, bje më gjoka në kuks, ja qirë, po doli në një nga fisi ati, ma më përsi për dali. Ose mbyll një gojën vis gjoks, unë ja qirë, dalem story, thojem fala vlla kam bo gabim se të kam shajt. Unë ja qirë, qa i kom fis. Do thojnë ato qa faj kanë, ja qirë, me që i ka rrejt menja, mu hangër me mu. Unë ja qi të nërëp, ja qi grun, si ja qi lloj racash në Angli. Ja u qi robt edhe juve që ju rre menja, që me nënin e i zotë, që jeni gangstera, që jeni në Barcelonë, që ju rre menja, që unë këtë me desh, unë e kapi, unë i baj i kthej. Unë ja u qi këtë robt edhe motrat. Po si u mori menja, ajdi, e lej me takim edhe shihni kush jam. Se kjo jep me prova. Qifsha rëp në mbjell, na keni qa kari në burr. Na keni stresuar vlla. Na keni stresuar burr vari kari në shok. To majt mene këtë TikToku kam 7 muaj që kam dalë nga burgu, as po gjem nuse, po na duken keq si kurva, ndërkohë jam unë i keqi. Nuk jam unë i keqi, vlla, na duken keq femrat kurva. A kupton? As po bëjmë lek, as i gjo, kena mundësi me, me shku në Angli me po dhe në numër pikash, ka po lloj rëpqimi mër. Lloj rëpqimi mër, si ka pas 2000 lek vetër në xhep, po rrisha ka 2-300 euro. Në kohë, në kohën teme firmerie që kam pas. Në mosh firmerie, unë kisha ka 3-400 euro, e s'kisha 2000 lek në xhep. E ke parasysh, kanë rëpqimat, numra pikash, bëjnë ka 2-3 euro në ditë. Rëpqimat, a ke kuptu? E s'po Pokemon, po jo mos se jam ma pidha në osun, si kam pa që zemra shkan ato. I di unë. Qifsha rëp me gjithë ta lek hegre, për që i dhe qifsha rëp në pjedh, me t'i dhënë tyje qifsha motrën, shkardhefsha rëp. E qifsha motrën pjedh. Yt qifsha rëp me gjithë lek hegre, këtë njëshë centa, shkardhefsha rëp, po s'ka me t'i dhënë, o pjedh rëpsh. A e ka për su mërzita, por me rëp shpi, o çuna, shumë faleminderit ju qeni të gjujtë, e rujtë zoti familjen. King Kong, Bajrami, Us, Auto, Besimi, faleminderit o çuna. S'ka gjo me ju, vlla, unë e kam me qato rëpshimat që e kanë edhe nuk e shlojnë lekun. Nuk gjujnë a kupton, do të mi u lut kaj, mi u lut bythën. Ju që keni gjujt gjithmonë keni qenë fukarej në kuptimin se s'keni pas lek me derdh shumë, keni pas, a keni pas mundësi me nivele të vogla, 1000 piksha, 2000 piksha, keni gjujt edhe 10000 piksha, pa respekt s'u ka ardhë keq. E kam me këto rëpqima që më hynë qëtu me nivel, unë kam për të qi motrat. Qoftë se s'ju shoh të gjujt në i zemër, në i gjo, kam për të qi, mos hyni ke live-in. Ma mirë fusni box, ja u qi motrat, ja u qi familjet. Po ju fiksova, tre këtë ja të hy ke live-in jem, me nivela, edhe nuk gjuni në i zemër, në i gjo, sa me thonë, kam për t'ju qi rëp, vdek familje do t'ju shoj, do thush pse më shajt, mos hy ke live-in, a shtëpia eme kjo, mos hy, se qi rëp, mos hy ke live-in se qi familjen. Ju shkërdhej motrën pjell. Ju vini unë ju qi rëp pjell. Hyni të 3-4 herë më di. Po zgjytet në i zemër në i gjonë të t'ju qi motrat. Njerëz se s'kan mundësi s'kan o vlla. To që s'kan mundësi i gjujnë vetë e di unë. 100 pik, 1000 pik i gjujnë. Ju që keni mundësi që gjujni këtë tjera dhe këto s'gjujni unë ju qi rëp në pjell. Mos hyni fare si ju qiva rëp. Amore, uno baila, apro, tua, tuto. Okej? Okej. Kështu do bëj kjo shumë kjo do ta fus pastaj me bë, me bë i dënim kështu. O ti mister, a ke gjujt ndonjëherë vlla? A ke gjujt ndonjëherë se se dihet ka 3000 tjetër, jetë më duket ke gjujt. Jo ka gjujt ky mister. Mos myni, kam thon, që jeni giftera, që jeni me nivele këtu, më kaloni 3-4 herë në ditë, edhe zgjunja se herë kam për t'ju shi motrat, do t'ju shi rëp, kam për t'ju shajt me emër me mbiemër çat keni në adresë aty, kam për t'ju shi motrat, mos myni fare, fusni blok, mos myni me më po. Do thush jo hyna rastisht o vlla. Një herë hyn rastisht, dy herë, tre herë, nuk hyni për herë. Ju qi motrat. Pa u lodh hyn, hyn 10 herë në ditë vlla, po të paktën ka gjujt 300 pikë, 400 pikë ja ka gjujt. Pse ka gjujt ai 50000 euro aty sa në, nuk ma ka për detyrë me gjujt 5000 euro. Ai që vlla ka gjujt 300 pikë, ja rujt zoti familje. S'pa thamë me me, me gjujt se s'ban 1000 euro, 2000 euro. Që ja vlla robi 2-300 pikë, që na që na bani kët, na tregoni nivele tu, s'ka nivele këtu, robçima. Tu s'ka reklama. S'kam pasha Allah, aj sa ke pas, o vlla të rujtë zoti familje, se ke gjujtje. Amora, tua nuevo account? Ku më re që janë ndeshës, si ja qiva rëp të dhe ndeshës, ja u qi rëp, që janë këtë futbolista. Ku më re që janë ndeshje, se na ka qa karin sunde. A ka maru? Ok, vamos, amore. E, nuevo account? Pa jam se losit vona ne. Doj. Ok, tua, baila, apro, bueno dinero, amore, tua, tuto, kluk, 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 kluk. I, amore, no problema. Mucho chica, eh, eh, mucho chica, eh, come dire, tutti, tutti le noche. Così, così, questa. Si thot, qifsha rëpjell. Ka, ka civila sonde, plot me civila është. Ok, amore. Pa e ka për si jam mërzitar, po na u rrit kaj, rëp të motrat. Na u rrit karja, por stresu qia rëp, do vlla. 30 vjeç djalë, qia rëp na kanë dalë thinja. Kena fillu të ushtërmu ftyrë, të të sfërsu, të të mërzit. E ka vlla, na me kanë tranquili, qetë, qia rëp, mos ma vra mene me të zbukuru ftyra, gjithë kohës me nerva, o vlla. Pa normal e shoku, qia motrën pjellë duken si gorillër, shkardheja rëp në pjellë. E tashi se ju tregojnë juve tani ju, a doni dënim ju? Prej tashi. Prej tashi se s'mu komentoni pa lidhje, jo, qimat vegjël. S'ka pa lidhje, s'ka, po tak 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 tak. Ku tashi do bëni share, shko 20000 vet, 20000 share dele pa dënimin kjo. 20000 share, s'ka. Su bën 20000 share, s'ma kari. Nuk bën asnjë lloj dënimi. Asnjë lloj dënimi. Amore, questa Para hacer una cuenta. questa sì sì, questa deleto. Questo È un dance. Dance. Uno, sì, sì, dance, apro, ancora macho, e bueno dinero tuo. Ok? Ok, amore? Ok. Ok, hajde. Futja share, futja share, shkoni për 20.000 share, hajde çuna, gjithë bashkë. Shpërndani gjithë bashkë. Uno momento, io hablo tua vamos, tua vamos, ok? Hajde çuna, bëni pak share, bëni pak share. Oh, muy guapa. Sí. La fiesta, la fiesta, buena fiesta. A unë kësha pjellin, o sa rrova si jam lidhje kari. Hajde çuna, like edhe share, like edhe share, like edhe share, gjithë bashkë. Bëni gati çuna, shkoni për share. Shkoni share, share edhe like, share edhe like. A doni tabela kësaj karës tani. Ata si fshtarë. Uno momento, amore, uno momento. Ey, fuloro mio, fuloro mio. Ok. Uno momento. Evo. E doli tabela kësaj karës. Ta qifsha rob ma la tabelen. Kam qira me qitë tabelë. El... I... Si e kishte emrin më karë? E gjeta, e gjeta. Questa, ok. Vamos, çuna, hajde çuna gjithë bashkë. Uno momento, amore, uno momento. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Tash ja, mu s'ka dalë që këtë tabele, kuj ka një doli? Qifsha me këtë tabelë, 10 minuta ikën, të kam qirë. Heci çuna, like edhe share, like edhe share. Heci, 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 shpërdoni ma shumë. Heci, bëni 20.000 share, më na çani bythën, heci çuna, këtë bashkë. Ja qiva rob, se erdhi mo ky me më thonë që se kam marru. I partita herë, ja qiva rob. Jepi çuna, like edhe share, like edhe share, këtë bashkë, jam djersit keqe burr. Apo plusja uje me nërë familje. Apo plusja uje o shoku. Po që tha mu qiko minuti, ky ka rob jashtë. I ka rëp qifsha rob. Qifsha mozë, ta qiva racën bjedh. Rob qimi. Qifsha ta në rob të shpis. Zani me bo share, ik se ja kam qirë. Okej, amore, mañana. Mañana. A, da shë si rob qima, u qifsha rob bjedh, aty rrini. S'ka plako, qyl nuk ka këtu. Qyl harronja. Aty, s'ka as zhveshja si sen. Rrini. Kështu është. Kështu o ku e ku bythët me mu. Mu s'ma kari. O, s'ma koka kari. Fare. O bëni share të man, o kara, më bëni mu share varikari. T'ja shu njëni tjetrit. A s'ma kari ish. S'ma koka kari. O, s'ma kari. Ja do ta mbyll, unë do ta hapi direkt. Do ta mbyll, do ta hap me që ka dalë ta.